Në fakt, shka përdumë unë alë tek kjo deklarat e Zotit Kurti, tha që tek marveshet që në arrit, do t'ja bëjmë diqysh, tha. Dhe e sa në t'kallumen, kur ka qenë opozit, ka thënë që shumë prej tyre nuk do t'i zbatoj me tjere tjere, dhe me thënë, këto e pa shëlqimin e parë, dhe e dyta, në ato që për insistoj, Kurti tha që do t'ket një dialog tri, në kuptimin që tha do t'ket një shkëputje nga qeverit e kallume. Pra këto pres, të pakten në bas të zotime dhe që i ka thënë, që Kurti do t'jetë ndryshen nga qeverit e kallume. Mirë po, dhe e sa nuk është që kemi parë dhe thëtë këtë shkëputje. Pse? Gjashëm sikur se në qeverit e kallume, po dhe Serbia, mendoj që këtë dialog do të konvenoj qeverive në temat e brendshme. Pra do të shkojnë atje në Bruxelles, pak patriotizm, këto temat reale dhe thëtë nuk... Kur ti insistoj, tha se unë jam i zgjedhur nga qytetarë për të bërë reformat e brendshme, jo për dialogun. Për militanta këta, këtë pjesë, dhe thotë korupcionit. Mirë po mendoj që dialogun do të shfryzoj që ti mbuloj dështimet e ti, sepse dhe këtë do të ketë dështime, do të qofë punësimin e fare fisit, e tjere, tjere. Pra të gjitha këto do të mbulohen, ose dështimin shëndetësi, ose ku do të mbulohen këtë pjesë. Mirë po shpresojmë që ta bëj këtë shkputje. Mirë po deri tash, thashë nuk pëshojmë, do thotë as strategjin, as të parakushtet, pra një dialog ndryshe. Hasan Babaj? Unë e kam përshtyrë.